Në takimin me, pas takimit me Ramiz Ali, së ne patëm një publiki, do më thëmë, një patëm takimet shumë ta dhe me mediat, sa do që ishte shumë e rezikshme, por kjo u bo mediatike mjaftë. Dhe e dyta, patëm oferta nga gratë demokrate, që në ndinin si të vetat, ishte një, në kuadrë të partisë sa po formuar demokratike në Shqipëri, ishte formuar dhe grupi i grave, ose forum, ose qka, si e qunin ata, në modelin e lidhës demokratike, ndërka që Partia Socialiste gjithashtu në ishim një koqire të grave socialiste. Dhe i shoqëria civile që vinte e prezentuar pak jo shumë e madhe në Shqipëri atëherë, vinte me prezencën e Valentina Lesko, së, e cila ishte edhe një koqire e jona një kosisht, pra së bashku. Dhe kjo përvoj ishte shumë e re për ne. Derisa insistonin që të takohemi veç e veç, dhe ashtu bëmë. Ishte një takim shumë preks, sepse gratë demokrate ishin shumë të qiltër të atë në të regojnë realitetin në Shqipëri, dhe pyetëm të drejtën një realitet i trisht, ku unë të në kohën këm bajtë syzet, ndoshta e thash edhe pak ma herët, sepse më shkonin lotët. Njerëzit, jo vetëm që nuk kishin mjaftë për të hangër, për higjienën e tyre, ishin në sy shifësht të si ishin të rritur, po nuk ishin asgjë, po më duket edhe ujë nuk kishin sa mjaftush, për t'i la flokët, ishin me papastër. Me gratë të demokrate të mbledhur në një salë të madhe, ishte prezente edhe një grua që gjithni du të mbajnë mend dhe tani ma kemi komuniku edhe një vitet më pas. Ajo e ka vizitu edhe Kosovën, qendrën për rehabilitimin e nënës dhe fëmis, të më thonë bas luftës, dhe kam bajt edhe refugjat gjatë kohës luftës. Është zonja e para kirurge shqiptare, Rushene Golemi, e një grupë demokrate pra. Derisa ne po flisnim për vojën tonë në Kosovë, për organizimin e gruës, për ndihmën që ja afrojmë grave, për ta shpërndar këtë përvojë edhe tek ato, aty në shkonin lotët dhe zonja Rushene Golemi u ngrit dhe tha: "Ju zonja qepni pelena për gratë me fëmijë të posalindur, sepse mund të gjeni bezin ose materialin për pelena. Këtu as material për pelena s'ka." Tha, besoni që neve fëmijët kur lindin i presim në gazeta, dhe s'kishte më ma të tjeqë, tani po rënqethëm, gatë meri, dhe ishte shumë e të mërshme. Dëshira, kisha ofertën nga këto mikpritësët që të vizitojmë Krujën, unë dhe kolegja ime, të shkojmë të vizitojmë Krujën, ose Vlorën. Dhe unë për atyre edhe është një përgjegje ndryshe. Thesha din që kam, nuk do të shkojmë në Vlorë, nuk do të shkojmë në Krujë, sepse Kosova është Krujë. Ne jemi në rezik që të filloj lufta. Dhe nuk do të shkoj në Vlorë, sepse atje festohet fitorja, por do të kem një kërkes tjetër. Do të marim një rol tjetër ne gratë. Do të shofë si në atë ko shumë gjëra të rëndësishme, kulturore, po vidhëshin nga vendasit që i shisnin, ose edhe nga të hujt që ja u dinin vlerën. E ndërto, brenga ime ishte foto këto ikonat të Onufrit.
Dhe theshën kom dëshirë ta vizitoj Beratin, këtë Beratin, dhe ta vizitoj ti shof ikonat e Onufrit. Jo, Beratin fillim thash. Dhe ata u metën, po Beratin, po pse? E kom dëshirë ta shof Beratin. Dhe kur më rrim atje, atër shkova ta vizitoj ti vizitoj ikonat e Onufrit. Për herë të parë, unë po takohesha me Onufrin. Jo, mund ta merrni me mend. Për mua çka ishte Onufri, ishte si kulmi i artit kombëtar, të cilin kurse kisha pa. Do me thona, i kishte punu është 500 vjetë për para dhe unë nuk e kisha taku në njëherë. Rasish kisha pa një ikonë të Onufri, një foto të ikonave të Onufrit dhe isha ma gjepsur përshka këtë të njohurive që mora se Onufri dhe shkolla ti këshin vepru gjatë dhe në zënësit e ti, ma dje në ndikimin e shkollës ti, ishin prezent në tërë ikonografin e kishave të bregdetit Adriatik, në Dalmaci, për shembul. A, i kisha pa, por jo në Shqipëri dhe as pak në Kosovë. Dhe kisha kuptuar edhe nga njerëzit e ditur, gjagja im, ose ishin të vetmit. Dhe unë këtë ikon, këtë foto e vura në kopertinën librit tim. Librit tim e poezi Mat e Qmat. Dhe a shkrova një poezi Onufrit të cilin e quin Onufri Kryeneq, sepse ai portretin e shënëmëris e ven kretë ndryshe, në pozicionin ndryshe nga ikonografia përparshme, dhe jo pse ishte, dhe më thënë, nuk ishte i djathtë, ishte i majtë, po për kundrazi e venë ndryshe. Dhe së dyti karakteristike ti është e kuqja karakteristike në këto ikona që quhet e kuqja albaneze, kështu e kanë quajtur, ose e kuqja shqiptare. Dhe gjithë një më është duke se këtë kuqe e përcjellaj me gjakun dhe më thënë, flijimit të popullit vetë. Unë e kam di kështu si poete. Dhe që kam ndodhi? Dyrët e kishës, ose atë kishat të tërë nuk kanë qenë në funksion, dyrët e kishës ishin po të ashtyje një fmi e hapje derën. Dhe në brenda ishte thesari, që e quaj unë thesar. Besoj sot edhe kështu vlerësohet, por atëherë, në vitin 1990, ky ishte thesari, brenda. Ikona të varura në mur, një dhomat me lagështi, dhe më besoni, në disa ikona shkonin edhe zhapijet, dhe në të merova. Kjo ishte qëllimi i shetis në Shqipëri, vizita e parë. Dhe tani u takova, kërkova nga gratë që takohemi të dyjat bashkë, të dy partitë të mblidhen dhe takohemi bashkë. Dhe thesh, kur kthehem, kur ti takoj bashkë, do t'ju jap një përgjigje. Pse shkova në Beratë, jo në Kruj? Do më thonë, ishë përgjigje që e thash. Shkova në Beratë sepse në gratë kemi punë të ruim vendin tonë, jo vetëm fëmijët tonë, ti mësojmë t'i ruajmë pasuritë e vendit, sepse këto nuk kthehen më. Dhe këtë detyrë e morëm përsipër. Masi që erdha në Kosovë, si forum pra i gruas, bëm disa punë gjithashtu të mëdha. Edhe Kosova i kishte pasuritë e veta, që duhet me ja prezentu, edhe lashtësinë e vetë, që duhet me ja prezentu dikujt. Atëre, me qenë se unë, me ndimin e shoqatës Motra Qiriazi po punoja në Has, dhe tu e ditë se Hasi është një vend i lashët, vendosa që me ndimin edhe të Drita Statovcit, një etnografe,
Profesorež, etnograf en johur, tëm dimonte që të bonim një ekspozit me veshje në hasit. Kosova ka 24 loje të veshjeve të femrave dhe ne do të paraqisnim veshjen më të vjetër të hasit, që është veshja hasit pra, ku përputhen edhe fetë, edhe lashtësia, dhe tërë zakonet tona. Në përmes veshjes grave të hasit, mund të adish një gru, a është e martuar, apo jo, a ka fmi, a ka djal, apo është e vej, ha? Dhe më thoni, ka vdekur buri, a është vajz, jo. Dhe, së dyti, me këtë veshje, me ato jastëkët që ato e mbajnë, më intereson të konstatoj sepse a ka fillu të humbë kuptimi i veshjes hasit. Për në veshjen e hasit, qoftë e muslimanët, qoftë e katolikët, do të gjesh figurat e vjetra të lashtësisë, si kur janë të fejs pagane, të paganizmit, hanën, diellin, yllin, e tjera shtazet e ndryshme, ndërsa pastaj ato edhe ndahen. Edhe këto që ato i mbajnë breze, në lartësi nuk kanë qenë prej drurit, do të konstatojmë edhe tash, po i gjetëm teshat e hasit, por do të konstatojmë se ato kanë qenë në fillim prej leshit të dhisë, që kanë pasë për qëllim me rujt brezin, me rujt shtatzanin, por ma vonë kanë luajtur edhe funksionin të mos shifet cila gru është shtatzan dhe cila jo, për shkak të terroreve që janë bërë, sidomos luftrave ballkanike, luftës së parë botërore, kur kalojnë hordhitë kriminele serbe, ushtria serbe në përhas, në përlum, edhe në këto regjione dhe bëjnë kërdi, do i prej dhe barkat e grave shtatzan dhe kështu në një farë mënyre kryeja është kursy. Ma vonë ajo shëndrohet në përdor, edhe e përdoret si mbajtse, jo deformimi kukave, por mbajtse e tjepeve, do më thënë, kur ato kanë qenë ikje ose në ecje për dikund. Këtë ekspozitë do të hapim dikun në lagjën e Dardanis, atje ku ndodhen kafeteritë e njohura që unë për momentin nuk po më ia qellu, kafeteritë Santea, bashkë të Santea, do të hapim në një lokal shumë i frekventum i të rive, ku pronarin alëshoj kretë lokalin, do të marim edhe djepat vjetur me qinda vjeqarë, do të ekspozojmë. Në hapje do të merë pjesë edhe Mark Krasniqi, do të marrin pjesë, e përmenda këtë si një simbol të pjesëmarrjes edhe të personaliteteve tjera, dhe do të botojmë një broshur ose një katalog, ku do të flasim pse hapëm ekspozitën si një shenjë demonstrate për vlerat kulturore që po na shkelen në këtë periudhë. Në cilin vetë është hapë ekspozita? Pra fërsisht? 90 ose 91, e që këtu jam. Po, saksisht do t'ju jap katalogun dhe po e shohim. Më falni për këto Jo, s'ka problem, kohët pra. që po, se janë 20 vjetë të hu. Po, që jenë kjo një farë kulture, me një hapë ekspozitat në për, më duke Po, interesant. s'kemi pas vend ku t'i hapim dhe ne kemi hapë në këtu, në këtë. Kam qenë. Një pjesë të këtyre broshurave, pa na kërku fare, edhe pse e kam dërzu në lidhjen, në të vërtetë unë isha nda prej, pas ka qenë viti 91-92, sepse unë isha nda prej lidhjes demokratike. Ta një gruja, lidhja gru shqiptare hapi këtë. Por një pjesë të broshurave e dorëzova tek selia e lidhjes demokratike, ku frekventonin delegacionin ndërkombëtare, dhe pse jo t'ja japish
në formë të protestës. Dhe shumë delegacione, shumë personalitete që vinin në Kosovë, vinin të vizitojnë këtë ekspozitë. Unë për nuk isha Ciceron. Dhe ne gratë e lidhjes së gruas mbanim rend që t'ju shpjegojmë. Unë drejtën me thënë, mund të di diçka nga arti, nga letërsia, por etnografe nuk jam. Po për qenë Cicerone, për atë moment të paktën, lexova shumë libra, që mi siguroi profesori im, kujdestar në gjimnaz, profesor Sylla, dhe Hamdi Sylla, dhe kujtoj që kaq ka qenë biblioteka me shumë libra për folklorin shqiptar, dhe mësova shumë. Mësova bashkëtu se kam provim. Mirë po, kur ju ciceroja, kur ju spjegoja këto detale të folklorit, mësafirve të jashtëm, gjithni ju thoja, ky është spjegimi i një mjekeje, jo i një etnografe, kështu që më falin që se diçka dhe kam betë pa thanë. Kjo do t'jetë formë intelektuale e protestës, sepse nuk ishim mundësi për forma tjera. Tani, për të vazhdu edhe pak, edhe për të apërfundu, për aktivitetin tim në forumin e grus, edhe pse nisa me këtë ekspozit që nuk është e forumit grus, por gjithashtu ju ka ndihmu edhe atyre se ju kam dërzu një pjesë të madhe të broshurave dhe do t'a spjegoj edhe një akcion të mirë. Atëherë ishim shumë afër njëri tjetrit. Si mritëm ne kur s'kishim asnjë fond dhe ishim të gjitha të papunë, t'i bojmë këto broshura shumë të bukura. Mritëm sepse në ndihmuan të gjithë furtarët, sidomos fura, kjo fura, si qëtë, qërimi, po qërimi, qërimi një, ashtu qëtë, dhe furtarët tjerë, cilët e pritën me knaqësi këtë aksion dhe ishin donatorët e kësaj broshure. Atë nuk ishin qeshtlira broshurat, nuk e di tani. Ata i pritën edhe mysafirët që erdhen nga Hasi, kur ju shtruan edhe një drekë, erdhen shumë gra. Këtu, pse e përmend, sepse kur ta shifni broshurën dhe të konstatoni, kishte fotografi që fliqin vetë. Fotografi ku të ringjallët edhe koha e epeve, që ne i thojmë epeve greka, ku ose e kangve epike të lashësisë, duket se kangët greke janë këndu, thuhën kështu, ndër vërtet ka ndodhur në Has, ku gratë i lajnë pëlhurat në bregun e ujit. Janë shumë interesantë. Kur të shofim këto fotografi, do t'ju spjegoj. Tani, aktivitetin në forumin e gruas ishte në intensitet shumë të madhë. Ishte koha kur ne do t'i ftonim tash gratë e Shqipërisë të vinë këtu. Me qenë se unë kisha lidhje me gratë në tërë teritoret ku flitet Shqip, atëherë në kuvendin e gruas që do të mbahej në Prishtinë, unë ftova që ato të vinë mysafire, të marrin pjesë të gjitha në një manifestim ku tregohet forca e gruas, e organizimi i gruas dhe shërben si shembull dhe të gjitha kishin nevojë që në vendet e veta ta keni organizim të tillë. Problemi ishte ku ta mbajmë dhe problemi ishte si ta mbajmë kur ishim në tutelën e Serbisë, policisë. Unë për vete mendoja që atyre në fund t'ju tregoj ku e mbajmë. Kështu që i ndam detyrat, mysafirët do të vendoseshin në për shtëpia tona,
organizimin fillimisht do ta mbash në medresën e Prishtinës, e cilën e shfrytëzoheshim shumë në atë kohë. Ishte një institucion që na kishte ofru vetë komuniteti musliman që mund të shfrytëzojmë për programe, për konferenca, për kongrese të ndryshme, dhe këtu do të mbashte kuvendi i parë i Gruzë Demokratike. Unë bisedova me drejtorin e medresës dhe e mora pëlqimin. Atëherë, ka qenë pra viti 91, 90, ende isha, së më kujto të isha në punë, sepse me njerë filloj policia të më kërkon. Po sa, dhe më thonë, dola, filloj policia të më kërkon, më kështë e kërku në telefon këto në shpi, më kështë e kërku në punë, edhe nuk më kanë gjetë. Atëherë, në një moment, pasi u ktheva në shtëpi, se duke punu, pasi u ktheva në shtëpi, bën telefoni dhe e ndëgjoj zërin e drejtorit të medresës. Ai, një njeri shumë i sjellshëm, shumë i çuditshëm, do të thonë, shumë korrekt, po fliste shumë çuditshëm. Dhe më tha, doktoresha Florë, si je? Ajo që kam thënë nuk mund të realizohet. Tak, telefoni. U çudita, sepse nuk ishte e natyres ati ashtu të fletë, të pak të në dhe një fjale thotë. Dhe prap telefoni, prap aj, thotë nuk mund të ambash kuvendin në medrese. Tap, telefoni. Merdi çudita, është kë njëri, ose kanë një, përvoja në kështë mësu, thash, ose kanë një kontrol, ose është në zorë, dhe që ka është kjo përgjegje. Nuk do të vënoj shumë, policia do të vjenë në shtëpin time. Në atë moment, kur erdi policia, në shtëpin time kështë ardhë një vajzë, dhe më thotë, dhe më thonë, atë moment, në të vërtet, jo, erdi policia dhe me mori, se disa rëmë kanë marë. Ishte një vajzë dhe unë e kisha një paciente në dhomën e punës. Një fëmi i vogël për një fshati, dhe hyjë në dhomë dhe i thëmë në anës, nuk flasë, vëtëm i thëmë, bajë në gjijë. Dhe në këtë dhomë, ishte kjo gruja. Ajo fjela kusherin e imja, një aktiviste. Dhe policia hyn, djalim trembët, se nuk din që zbonu ja qelë derën, po ata hyn deri në mes, dhe kur dalon, thëmë, si guzoni me hy paleje, dhe mi trembët fëmit, jo kemi urdhën që të marim në pytje informativa, atër kështu qoshe. Po mirë, dilni jashtë që po vi. Nuk kisha shumë dokumente në qantë. Dhe më tëmë sa t'ju lodi qka këtu në që t'han diqka t'blejnë, dhe në guzhinë është këje derë dhe qantën. Krej qka kom të mblejnë një oftimit e marë dhe të zamë pak diqka pare sa për edhe dalë. Më prista ajo vetura e policisë. Në polici më urdhërun që kuvendin mos të mbaj. E dini se do të mbaj me drese. Aty, unë nuk mujta me kuptu, por ma mërë të mendja se drejtori me drese është dhunu, që ka ishte kështë qene vërtet. E ishte maltretu shumë, sepse pse ka pranu që ta organizam. Dhe gjithë një do të më vje keqë, por do t'jem falenderu se për te, për që ndresën e ti dhe ne keme me të meqë. Në shimë shqiptarë në sërbë të policë? Policë të sërbë. Pak të në qaj që i fliste. Në polici, du të më thonë që nuk guzej me mbajtë, por ku do të mbaj? Tashti nuk kam ku të mbaj, ju du të më dimoni. Shë gjema në ju tashni, unë du të mbaj, sepse Lidhja Demokratike ishte registruar,
dhe shë pse mos të mbajmë, ne gra të rezikojmë, e rezikojmë Jugoslavinë, dhe shë ne du të organizohemi të mbajmë, është diçka legjitime. Po ku do të mbani? Dhe shë po, ju shifni a është e lirë sala e kuqe, ose në një sal tjetër, nuk di ku të mbajtash. Jo të edene, se edene, ta në ditën beta, dhe më thonë, atë vazhdite e deri në mramje vonë, unë mbeta aty. Mbaj se mbaj. Dhe në duke dhe ka ora 6, po ishte mram, me një rubo e ardhë. Përveç tira është, herë kësnoësha, herë në pysnin për helmimet, dhe unë nuk pranoja që mere me helmimet. Thash, unë nuk e kam ditë se policia meret me shkencë, se po ta dija, përgatit e shami ju mbajt ligjirat për helmimet. Mm-hmm. Ato që ka pëllup në ju, rezultatet e punës e helmimeve, ma jep një laborator, dy javë ku, dhe ju jep mendimin. Thash, qysh pëllup në helmimet për një dikujt? Thash, po, nuk e kom di që po merë një me shkencë. E pan që po talëm edhe. Nese, gjatë kësaj bisede nuk ishin kryesori nuk ishte me mua i rrept. Në një moment hyni një shqiptar. Dhe ai filloi me bërtit. Jo që bërtiti, para të gjithëve. Por mu vërsul mu sa që unë mendova se do të mbetem kështu si miza në mur kure vrasish. A? Ashtu, do me thonë, tursa, koka mbani në mur, në kërsiti koka. Mirë po, njeri u lufton për jetën, a? A i bërtiste, unë bërtisha dhe ma shumë. Unë i bërtisha ati. Qka po më bërtet, unë si jam e shordhët. Adin, e s'ki nevoj hiq me bërtit, se asë nuk jam ka të frigohem. Kështu i thash. Nuk e njifësha për pamje, por ma vonë kom kuptu që ka qenë njeni ndër, për fatkesh nuk ja di emrin, por e di sa është vra në basë lufte, e ka qenë njeni ndër njerëzit ma të këqenë në polici. Dhe bërtima e ime, ishte bërtim për jeta, ndaj ti, në pa asë një respekt, edhe pse ishte shumë i fuqishëm dhe të ashtin të të merin, do shta, boni që inspektori kryesor, një me musteqe spaksit kuqe, kështu paksit flok kuqe, ja boni me shenë që del jashtë, ajtë të del jashtë. Atër, më tha ullu, tha adin që kam, tha kjo është pak i gutëshëm, tash me herë ftoft, herë në zetë, thotë, kjo është i gutëshëm, po neve do të apim ka një kafe, jo, thash unë s'pi kafe kur. Nuk pi kafe, se unë realisht nuk e nali kafen të anditën, po ati thash nuk e pi kafen. Nëjse kafja erdi, dhe tha më sutut, tha nuk ka kur gjë kafja, tha edhe e provoj ai kafen e vetë, thot nuk ka asni sen, do shta ke frikë se ka, i kemi qitë diqka, jo thash unë zbesoj që një qaqa dhe të poshtë të radin, sa ti qitë një kafes diqka që të mutanë. Më s'keni asë arsy, e lash kafën dhe fare se preka. A i doli ashtë, unë t'hapitëm, t'hapi kafën, ose diçka tjetër. Këto detale i spjegoj përshka kësë ndështë është interesant. Dhe në një moment, në fund të salës, e shof një daktilograf. Daktilografi sigurisht 200% ka qenë shqiptar. Dhe ma bonë mu kështu. Më fjallira mos e pi kafën. Mjep shenjë, mos e pikafën. Tani, mere me menë që në polici, sa ka qenë rëndësishme të kemi edhe njerës, që si aj daktilograf, që si adi ebrin. Sa ka qenë, jo për mu që ishe në një farë mënyrë si e përgatitur, se unë zdo të apia kafën, me di që ma qese në gojë me zorë, po për një tri ndoshta që gjindet aty dhe po t'ja bonaj mos e piha, sa ka qenë e rëndësishme. Në, do më thonë, sumurën vesh, edhe unë po dilja shumë e raskapitur bas kësaj bisede informative. Dhe befasia ime, dy shokte mi të ngusht, me cilë punoja natë e ditë për trajtimin e fëmive të helmum, tanë kohën këshin qenë aty
përbal supit që e qëshim, duke më pritur qëfar gjendje do të dalë. Ishte Aziz, Pacoli dhe Gjemile Ruhani, që po më prisnin. Dhe kur dalëm, ata fillon të qajin edhe po më përshafojin, që ka du të bojmë tash? Thash, ne tash du të lypim salë, por të asigurisht nga për cjelin, se tash do të shofin ku po shkojmë, a? Ku po lypim salë tre. Dhe s'kishim shumë kohë, se kishim caktu datën, dhe, edhe mysafirët ishin këtu, më pysnin edhe për mysafirët, këtë fjala ishte për mysafirët, ti këtë thirë nga Shqipëria mysafir, thësha moti i konë thirë, po jo tash, e kjo shqiptari ma bënte, po ne kemi duko, këtë faksin që e kishu, po faksin është një date, kom e ditë kur, edhe se pranojsha, realisht mysafirët këshin ardhë, në kufi, në vërmic, këshin dalë shoqet e mija t'i presin. Dhe ato ishin vendosë dikon dhe për fshatra, a ditë s'këshin mërin Prishtin, po ishin vendosë dikon tjetër. Nesër më në vinte, vinin në Prishtin. Ne atë natë du të organizonim salën. Sala, shkova në shkollën e Minduraku, dhe e pash salën, ata kanë pas një salë, jo shumë të madhe, dhe i thash drejtorit, në gjithë të 200 vetë, dhe i thash drejtorit, a mundet të ma përgatit salën për nesër të azam në ora 10. Në e dija se zdo të mbajet. Shkova në shkollën ku e kisha ambulancën, shkollën Zene Lajdini, aty mbashte në salën e fizikulturës, mbashin takimet e mdha, një salë e mirë, mund të mbashte kongresia dhe aty, kuvendi, sala më thësha mund të përgatitet podiumi që aty të mbahet sala, mbledhja. Tha po mundet, mundet, tha drejtori, edhe mirë thësh, fillojnë përgatit që të kemi ko nesër të mbaj. As kur se dinte në rasa mbahet, as ku mbahet. Së fundi shkollën shkollën asim vokshi. Aty ishin edhe disa shoqet ilegales dhe salë nuk kishte, por në foajen, kur hysh, kishte mundësi të mbahet kjo kuvendi, dhe thëmë, përgatiteni, tri vende, kom thëmë, përgatiteni. Pse? Pse e disha që vjen policia mas me, sigurisht të më përcilin, dhe më, që shtojnë, tri vende, përdo në imbajt kjo, dhe nuk mund t'ja qëllojnë cilin dhe të mbajt. Unë për vete dhe ato shoqet e mija, ishin 2-3 veta, e dinim që do të mbajmë në shkollën, e vendosëm që do të mbajmë në shkollën Asim Vokshi. Kishim një alternativë, një aktivist, erdi dhe më tha, doktoreshta e di se je në Zorë, ishte dhëndri i Gjekit, Gjemiles, edhe më tha, e di që je në Zorë, tha po ka dhe alternativë tjetër. Kemi organizu dy autobus dhe kemi edhe vetura që në qovë se dikush nga pengon, atër të mbajmë në Lupç, fshatin Lupç. Dhe ne jemi me këpritës dhe ku mos unë gushta. Gratë nga Macedonia, Preseva Bujanovci e këshin mëri këtu, gratë nga Shqipëria këshin ardhë atje, ne ishim 500 delegate. Dhe vetëm sala e Asim Vokshit nga mjaftante. Policia më kështë e thonë, nëse e mban, do të bërgosim. Unë të kësha folë, që ka me thonë, unë do të ambajshë. Se kërë merë një punë, kështë edhe porosi prej babës tim, kërë merë një punë dhe vendosë të udhëheqish, mëse këthe kokën mrapa dhe mëse mendoas për fëmijët e tu. Unë do të shofë, a ishte gati i paralizuar. Pa i thështë të kështu. Po i dyti që më përkrate ishte buri im, i cili kur së më la bash vetëm të mbes, do me thonë që të më smunde me arrit aty ku isha nisë. E gjithë e me ndonëte se unë mund të aboj një punë, që është edhe e vështire dhe rrezikshme. Dhe kur vendosa që a ditë në mbledhje të shkoj pak ma herët,
që mos të takohem me policina, dhe ta shofë se si është organizuar ambienti. Sala ishte mjaftushme, ishte organizuar natën shumë bukur, dhe fillu mbledhjen. Do shta këta e kom sfigu njera, po? Jo. Atëherë, ishte kuvendi i parë i gjithë grave shqiptare. Këshim ftu dhe mësafire për të nderuar, mësafire gratë të shquara të Kosovës, përveç mësafireve nga Shqipëria, dhe 10 gra ishin nga Shqipëria, kishte nga thash, Macedonia, Preševa, Bujanovci, Malizi, dhe këshim ftu edhe Luljeta Pulën, sekretaren e partë të forumit, e cila erdi, dhe më boqefi shumë që erdi. Ishte në Kibe Kelmendi, në kryesin e punës, bashku me mu. Ishte Edita Tahiri, e cila sa po ishte zgjedhur, s'kishte shumë ko që ishte zgjedhur antare kryesis Lidhës Demokratike, me propozimin tim, se në Kibja ka qenë edhe ma herët, se kështë ndohë diçka e quditshme, pas largimit Luljeta Pulës nga forumi, u lëkund forumi i Gruas Demokratike, dhe disa organizata pretendojshin të largohen fare. E kishin idole këtë Luljetën dhe një ndërto ishte organizata e grave, dhe më thonë, forumi i Gruas në Prizren, që kishte gra shumë intelektuale në nudheqin e Luljeta Qekut, një gru shumë intelektuale dhe e fort, dhe shoqeve të saja në mesin e tyre edhe Edita Tahiri, që ishte një oratore shumë e mirë. Dhe unë e piketova Editën, më pëlqente e fulmja e saj, që ishte edhe bindse, mirë po këto gra kur u largun ishe shumë e mërzitur, sepse për mu ishe një forcë. Edhe tani veprum diçka, vendosëm bashkë në kryesit veprojmë ndryshe. Ato ditë, më falni për këtë largim që po e bëj, ato ditë, po e kom qëllimin që të mri prapë në tjetën tim, ato ditë kështë ndodhë që po vinin ushtar, po i silnin ushtarët vrarë në armatën Jugoslave, dhe në mesin e tyre edhe një ushtarë nga në regioni i Krushës, ose i Raovecit, i cili u varos në Dzërdze. Dhe u bo një varim shumë i madhë, u dorzu në to kurorat, në varin e ti, shumë kurora, por një ditë ose dy, në basa saj, policia i dojgjë të gjitha kurorat. Dhe kjo ishte një vrasje e dytë. Dhe tani, në e gratë vendosëm të shkojmë të qojmë kurorat treja. Mirë po, para se të qojmë kurorat, unë ftova gratë Prizrenit që të takohemi në Therandë. Theranda ishte, dhe më thonë, një vend më i vogël shumë se Prizreni, por kishte gra qaqë të mira, që gjitha moshave, kishte gra qaqë aktiviste, dhanuna mas adhe dashurisë, mas organizimit, që do të shërbejnë shembul për mu gjithni. Ato janë gratë të cilat hoqen unazat dhe qaforet për me ndërtu shkollën. Ato që dhanë mundësi materiale për vetë vetës, për gjithë shka, gjdo akcion që bëjshim ne. Dhe ishin shumë të qëndrushme në këto fërkime që mund t'i kemi edhe sot si politika. S'kishe politikë, ishte veçat dheu, ishte Kosova. Dhe më niftoj këto gra që takohen bashkë në një mbledhje. Dhe të marrin leksionin nga gratë e Therandës që të qëndrojnë të mësë ndahën. Se së është personi që u dheqë një levizje, po është levizje që e zgjedhë personin. Dhe personi mund të me qenë edhe i vdekshëm,
edhe i ndrushëm, ha? Se pa një bëhet, po pa të gjithat nuk bëhet. Dhe këtë që kjo luti rol, dhe ne ja rritëm që gratë e Prizrenit të kemi afër. Kjo është edhe arsyeja që, dhe më thonë, edhe propozova që Edita tjetë antare kryesisë. Tani fillojmë ledhja me përshëndetje, me dalime shumë të mëdha mes nesh, sepse në mesin e delegateve kishte shumë gra që kishin provu burgun, burgjet e vështira të Serbisë, që kishin idealizu Shqipërinë tepër shumë, mendoshin vendi parajsës, nuk e dishin realitetin. Dhe që ka me thonë tjetër, nuk mund të adurojshin dikush të fletë keqë. Dhe kundër ta ishin gratë e Shqipërisë, të Lidhës Demokratike, që gjithashtu këshin provu gjithë të këqijat, dhe nuk mund të fletëshin mirë. Por duhet është shumë tolerancë, shumë durim në takimin e parë. Dhe unë e spjegoj këta para mediumit, kur unë gritën gratë e Shqipërisë dhe fillon me folë keqë për Shqipërinë, sala u, atërë thamë, adin që ka, ne imim lejtë që të ndëgjojmë shoqe shoqe, nuk ja dim dhimbën një nga tjetërës, ta kemi durimin. Këto, po si është e mundur njëri me folë këndër vendit vetë, këto, ishte pak një tension, por i cili u përbalu, sepse ne kemi vendosë të njifemi, është takimi i parë, dhe në fund dhe të vinë të konkluzioni, kur jo e shqipë, unë e kisha pa Shqipërinë, prandaj e dija se këto kanë të drejtë, por në kur s'ka mund në takimet, ku mëftonin takimet e Lidhës Demokratike, e bura dhe gra, kur erdha për Shqipërisë, më të si ishte Shqipëria, ishte aty ku e ka vendin, kur së të isha është mirë o keqë, sepse, po të isha nuk ishte mirë mësilja dhe shprimin, neve në udhishti entuziasmi, në udhishti shpresa, se kemi dikon një vend e mështetë, shpinën, dhe nuk e kisha guximin që t'i tregoj se s'ishte mirë. Por, as t'u lavdroj, diqka që s'lavdrohet, sepse mu lotët më shkonin shka kisha pa. Dhe, kështu që, këta kemi ishte shumë i randë. Në anën tjetër ishte i randë për një ambicje që vazhdojnë edhe sot, ambicjet politike të individve që të formojnë klane që të arrinë sa më naltë. E ndërto, do të përmenë me plot gojen edhe Edita Tahirin. Kër e zbuloj për herë të parë, ambicjen e saj personale, që të shkatronë forumin e gruas, të bje njerës të klanit, ose njerës të ajo që i donë dhe i përkra, jo që kanë identitetin e vetë, dhe nuk lejon që të rjedhe dhe edhe kuvendi qaq i rezikshëm, qaq i vështir, i organizum, cilin ajo fares kishë marë pjesa se dinte që si është organizu, dhe ta merë, më thonë, një rol ani pse ishte antare e kryesisë. Kishte edhe burra antarë të kryesisë aty prezente. Mësafer, pra ndërës kështë e nevoj, mjaftë që ne e këshim fëtu që tjetë në kryesit punës. Ore që policia, natërështë në orën 10, kër filloj kuvendi, e kështë e rëthu kuvendin. Mësafiret nuk dinen, as delegatët, por mu më vinte porosia dhe i mikës, që ma silte mikja ime, Gjeki, që ishte drugza e e tëra aktiviteteve të mija dhe pa cilën zdi si dhe veproja, më thotë, doktoresh, po të kërkon policia. Cila polici? Dhe po të kërkojnë ty, adin. Dhe shumë e nuk dalë. Ajo mas një 15 minutave vinte, doktoresh, dhe po insistojnë të dalësh, po nuk dalë, edhe më vazhdojnë të mbledhja. Ishte shumë e vështirë ta udheqish një mbledhje, kur kishe presion qdo 15 minuta se po të thretë policia. Vazhdojnë të mbledhja. Nënën tjetër kishe presion nga Edita cila ma merte mikrofonin dhe deshte me vazhdu mbledhjen, ashtu që shë ajo
pa skenario që e kishin bënë e si kryesi e forumit. Edhe, dhe më thonë edhe me fjalë, në njëna nuk e kuptën të situate, nuk e kuptën të se duhet me i qetsu plagët. Dhe në njëna që së pëdum ju për me emnen, prej nesh përdor të fjalët, këqia ndaj grave ishte burgosurave. Qëka e një që pesh ju, fjala si e një ju, ato që... Ose, për shembul, ato tani u revoltun, po ne e prishim kritë kuvendin, edhe tesh, kur, mirë po kërë unë ju thësha, ulluni, ulluni ka dal, e do të azgjidhim këtë pun, që të soështë. Edhe, në një moment, prap, policia hynë mbrendë. Tesh, ishte, e disha që do të më arestojnë. Mirë va, mund të më arestojnë para 500 vetave, dhe do të lejojnë këto 500 veta të arestohëm, nuk e besesha. Të njoftë gratë, nuk e besesha. Prandaj dhe nuk dilësha. Se po të kisha dalë, isha arestu në vend. Edhe, kur hynë, thamë, ka qenë një delegat, do me thonë, një antari kryesisë, Gjergji, mbemrin, i cili kërkush si tha mu që në kam, a i mu përgjegjë para policis. As policia nuk ju drejtu ati, por se di pse këta antarët e kryesisë e ndishin vetën që është kompetent. Ndërka që nga Ibrahim Rugova e kisha kompetencen që Forumi Grus është një asociacion aneks, po nuk është pa pavarësin e vetë, e ka pavarësin e vetë. Pra, këta dy të luishin rolin shumë kompetent, diçka, sikur, mbi kryetarin e forumit, kryetaren. Dhe, qohët ky, Recep Gjergji dhe i thot, urnoni, ata thojnë, jo, deshte me ditë, a ka këtu mësafir nga Shqipëria? Edhe ai, po, thot, tu se është shumë normal, mi thonë po. Atere ngritet Sanie Gashi, antare e kryesis, dhe del për para policis, dhe kur s'do t'ja arroj këtë rimni të saj, dhe i thot, zotri, këto janë mësafiret e mija, fjallat gazetës. Thot, jo, të forumit. Adin, vëq, nuk pata ku t'i la dhe i mura me vete. E mirë, e ati me neve pra. Edhe e marin atë Sanien. Sania nuk heqë dorë përse e në mësafiret redaksis, edhe e në kalime sipër, se ato këshin marë viza kaluese në për Kosovë. Thu se po shkonin në Rumuni, se nuk ishin drejtë të vinë Kosovë, nga Shqipëria. Prande ato këshin vetëm në kalime, janë në kalime sipër edhe unë ndala, së kisha kutila dhe që kja ishte krejtë. Edhe Sanien nuk do të ndalin. Por këtyre të gjithave dhe t'ju japim vullat zeza që t'kthejnë me njerën për Shqipëri, për 24 orë. Kjo neve s'na prishi fare kuvendin. Kuvendi vazhdoj edhe në një moment e zgjodhem grupin detalet për spjegoj, se du t'a spjegoj pëse shova lidhën demokratike. Edhe në këtu, do më thënë, në një moment u zgjodhë kjo komisioni verifikues, fillun votimet. Ishte bo një pun që Edita nuk e dinte që unë e di. Të desh që ti bindë gjitha delegatet mos votojnë për mu. Ajo kishte shku deri te mësafiret që sot edhe janë dëshmitare, të pak të mësafiret nga Macedonia janë dëshmitare, që edhe atyre të ju thotë më zvotoni për Florën. Edhe që e qudishme, sepse mund të matështë edhe mu. Ti më s'konkuro. Unë, masi që e kisha këtë informacion, edhe masi që edhe jam ndryshe, jo që që ambicioze në politikë nështëta, unë ngrita dhe thash, ju kisha lutë mu të mësë më propozoni për antarët kryesisë, sepse e para nuk jam antare ndëgjushme e partisë. Në thonë, si, po e jetë që jam?
edhe ndoshta vetë vetiu nuk jam e ndëgjushme, prandaj nuk jam e përshtatshme me qenë në kryesi të forumit. E kam kryer punën time deri te kuvendi. Kështu kam, kur e kam marrë detyrën, kam thënë deri te kuvendi. Megjithatë, u mblodhën votat, edhe ka qenë një zonjë Qibriqi, duke të kështu e ka pasë mbi emrin, nga Drena si kryetare komisionit, dhe kur komisioni se u pa shkallëve, hypi në katin e dytë, në dhomë, unë gritë Edita Tahiri dhe i thotë në Kibe Kilmendit, e të shkojmë edhe ne në komision që ti verifikojmë votat. Kjo dhe të ashtë e kontrolemi votave. Kjo në Kibja nuk shkoj. Me gjitha te, din të shka dhe me thonë me hyjë në komisiona. Kjo Edita shkoj dhe po sa e mshili ajo derën, dhe unë e përcola me sy, dhe para me ndohë tanë kone, e kështë e presionin e policisë, shoqës që e kemë polici, gjithë shka, dhe këtë do të mbajshë parasysh. Ajo shkoj, unë e ndërpreva diskutimin, dhe shumë falin këtë moment, në dhomën ku po numrohen votat, është edhe antarja, shkoj edhe antarja kryesisë pa lejen tonë. A do të lejojmë? A jo. Nëse e një për, ose kundër të votojmë. Sala votoj kunder. Që me qenë ajo. Se na po i besojmë komisioni, që e zgjodhëm vetë. Aty e zgjodhëm. Unë nuk e propozova komisionin. Atërë thashë, ti zgjidhim dy veta që të t'ju thonë, atyre pra aditës, shko t'i thonë, dil jashtë. Dhe i zgjodhëm dy veta, kuvendi i zgjodhi dy veta, dhe i thanë, dil jashtë. Tashti, ajo kur doli u arsitu, tha jo, nuk shkoa me pa, mi numru votat, po shkoa fjalla me këshyra apodinat, më zdi se qka, apodinat to me numru. Pa qësh nuk din në gratë, që këshin, e jepshin jetën për aktivitete nuk din me numru, i këshin zjetë gratë e duhur, ajo, as nuk e ju di emrat kush ka qenë në komision, për mu, nuk ishin të njoftona, por ishin aktiviste. Dhe që shumë edhe se nuk jam dalun që ti di emrat që ti verifikoj se cilën veq e veq. Kur doli Edita se ma nuk do t'jemi bashkë. Edita se kom bo një gjest, unë kom bo një gjest që nuk mund t'jem aty ku është edhe ajo. Sepse nuk shkam. Ja komunizm, ja demokracia. Njënën jemi da, unë për vetë isha demokrate. Jo të është të më urdon njësoj, si në konët e përpash me komisari politikë të më urdon gjithë shka. Dhe kjo ishte një, për mu ishte një dëshprim shumë i madhë. Por, isha knaqën me vetën, me delegatët që e bom një gjestë që nuk i ka hije ecjes për para. Tani, kongresi dha rezultatet, në mesin e të gjithëve në kështë fitu mas shumë të vota. Edita tha, mos e shpalë kryetaren e forumit. Po të kështë e qenë kushdo prej antareve që kështë fitu mas shumë të vota, unë do të shpalja. Po mas isha unë, ditë që unë përkom qenë bashkë me 100% me 100 kryetare, pra ndi unë sisha 100% me qenë kryetare. Të ke fundit, kisha dhe pun tjera. Por, masi isha vetë, unë e shpala kush e kush ka fitu vota dhe nuk e shpala kryetare. Ajo unë në kuptu para komisioni që do t'jem unë, por realisht nuk isha unë. Nesërmen, mas nesërmen, nuk e tira. Unë ndësë isha shkarkua, se si këshim zgjedh kryetaren. Nuk e thira kryesin, por e thiri Edita. Prej selisë lidhës demokratike, Edita Tahiri në thiri të gjithave në mbledhin e, dhe kjo për mu është e qudeshme, që të në thiri dikush. Kur përshkaja në mbledhje, për ju tregoj drejtën zdi, a mundeni me perceptu të
paktën po e them publikisht në tjetë dokument, mu më duke shte se toka po më shambët. Kësha dhënë gjithë shka pri vetës për ta organizu grunë. Gruja ishte organizume në kuadër të Lidhjes Demokratike. Është ta formacioni më i mirë. Si ishte me rëndësi emri i partisë, po ishte gruja, ku ishin bashku edhe gratë që kishin vujt në përburgje, thash, edhe gratë e protestave të viteve, kaq e kaq, kret ishin bashkë. Dhe ishte një atmosferë pune jashtëzakonshme, si ato që punojshin bujqësi, si ato që ishin akademike. Dishim me respektu grun akademike. Kuno njena doktorante, ne ja bëshim solemnitetin, sepse gëzoshim që kemi tash edhe një gru, doktor shkence. Dhe edhe aksionet e punë që i bëshim konkrete në teren, mu më shembështë e toka. Më dukështë që kërë që isha kombër më sharonte, se po e disha që do të marrë një hapë shumë radikal. Kërë arrita në mledhje, të gjitha ishin mledhë, dhe thashë, do t'ja filloj, Edita fliste, thashë Edita më falë. Unë endë s'këm dhe ndërheqje. Në më thonë, endë jam kryetare, dhe sa ta zgjedhim kryetare në re. Thashë, me qenë se je shumë ndikuese të antarët e kryesisë, e s'pari thashë, unë po të falenderoj që e këthirë kryesin e re, tu me ndu që unë jam lodhë, edhe nuk këm pas kohë. Thashë, po realiteti është se unë i përcola mësafirët, derin kufi, ato që këshin marrë vullat e zeza, tjera që u këthynë, prandese tjera. Por të falenderoj që e thirë ti. Tani, të e qenë si ndikuse të antarët e kryesis, dhe do të bësh ndikimin që kënë të zgjedhim në kryes, dhe më thonë, kryetare, në kryetare, këto tjerat, dhe është kisha lutë që dalish jashtë. S'kemi nevoj për antarët kryesis, sepse të gjitha janë të pjekura, unë për shëf një brumë shumë të mirë të antarëve të kryesis, i cili mund të ketë rëzonin që ta zgjedhi më të mirën. Tha jo nuk dalë. Tha shqyre dita, edhe une nuk jam ajo që kom qenë. Sepse na imi zgjedhë me zveti, më thonë një grupë grash, kanë thonë apo edhe heqë furumin e grusë dhe jo me dëshirën ti me kom edhe heqë dhe kom thonë derin kuvend. Por sot, unë kom marë votat e 500 grave. Dhe du të apërcjel dëshirën e 500 grave. Dhe shumë e jam të tërkush. Prande, të luz, dil, sepse nuk do të përmbajemi urdnave, por do të punojmë qysh dumë, qysh nga mërmendja. Në më thonë, qysh e kemi statutin, e kemi regulorën, kështu do të ecim. Dhe s'ka me gjeshtë. Jo, tha, une nuk dalë. Dhe në qëse ti nuk delë, dhe në qëse unë smundem dhe tyren e parë që ma delegojnë zgjedhësit me kry, dalun. Dhe më fani, nuk po mundem me kry dhe tyren, se s'po më lanë. Kjo kuptu mirë nga antarët e kryesisë. Ato ja fillon me qajtë. Të mjoftë, ose mjefshin, mirë mjefshin. Doktore ishë mos dilë ti. Po, dhe është nësë kishim më kapë më reja. Edhe, jo, dhe shumë do të dalë. Edhe dita më njëfte, se, dhe më thonë, e vendosur jam, por jam edhe e butë. Edhe, adin që ka tha, edhe unë nuk do t'i haroj, nuk jam ajo që i haroj sendet, nështë ta pi haroj emrat, por në gjarjet jo.